ndërse Greqia vendosi të shtyje edhe me 2 javë bllokimin e kufirit me Shqipërinë, ndryshe situata me vendet e tjera fqinje. Rreth të gjata automjetesh janë krijuar në orët e parë të kësaj të shtune, në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, ndërkohë që gjatë paradites situata u normalizua. Nga Maqedonia e Veriut, në drejtim të vendit tonë, kanë hyrë afro 5.000 shtetas shqiptar dhe të huaj. Turistët thanë se do ta kalojnë fundjavën në Bregdetin shqiptar. Në Durrës është ngjen Velipoj, këto vende i vizitojmë takimisht. Do të qëndrojmë në do të shkojmë në Shkodër 3 ditë, pastaj do të marrim Sarandën, Vlorën. Ne vim nga Zvicra në Gostivar, edhe vim në këtë. Dhe inshallah ne kalim mirë. Heard that this is the best. Kam dëgjuar se Shqipëria ka plazhet më të bukura në botë. Prandaj kam ardhur të shikoj a është e vërtet apo jo. Vim nga Bullgaria. Lëvizjet edhe për policinë tonë kufitare pritet të jenë të shumta, jo vetëm në orët në vijim, por edhe gjatë të dielës. Ndaj autoritetet do të shtojnë numrin e sporteleve në hyrje dhe në dalje. Ndërkohë, fluks kalime shpati edhe në doganën e Morinit në Kukës, ku kosovarët si zakonisht zgjedhin të kalojnë të shtunat dhe të dielat në Bregdet.